Normalisht jetë thonë me keq ardhje, po prap gjithsesi shumë mirë që i shku me direktur, shumë mirë o parësit në edhe këtu. Nuk është të thonë, ka pas ekipe në kampionatit tjera, ekipe më të forte që janë eliminu, që ishë në grupe, ose në shalës kanë marë pjesë, siç. Po të është i, vonë, ai qeni që kishte, ai kolegu i ujë në emision Andi, ai kishte qenë këtë. Roko! Se të... E lëzova që kishte parashikuar. Po, fitore për Shqipërinë kishte parashikuar. Pazo, mi thu Jondi, zgadhmi më përdi dhe qenjtë, pas nërë një këtë. Mirë. Do e përcjell si shqetësive dhe këtë fakt në që Roko nuk e gjeti. Pa, gjithësësi, kene me padhë i në shqenë me Spajnë, qojnë futbol të bukur, ashtu si e pa me dhe me Kroacinë. Qojnë futbol të bukur, nuk kena qama rizmat ashti. Për mu më bërë në përshqipje një gjënë që to votuësit në sondaj. Po, dhe në 60% dhe thushin që, po thushin dhe në 60%, në? Do fitoj Shqipëria. Fiton Shqipënia me Kroacinë. Po mirë se e kanë nga entuziasmi ndoshta. Po se ka thonë partia. Ka nga entuziasmi. A da kanë që e thotë partia. Ka thonë Edirama. Do të fitojmë edhe na do të fitojmë. Okej, ky është i mendim. Po. Gjithë si edhe herë, knaqësia mua që e po me Shqipënia që e po me Shqipënia në finale. Qala dëmëzodi sigurisht do të vim tu për mirësu servitorit i kena 3.